Tmerr në ajër piloti vdes gjatë fluturimit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Së hërba, dram gjatë fluturimit. Një pilot I LATAM Airlines, I cili u nis nga Miami për në Santiago de Chile, pësoj atak kardiak gjatë fluturimit dhe ndëroj jetë me njëherë. Bashk piloti bëri ullje emergjente në qytetin e Panamas, duke arritur mrekullisht në aeroportin ndërkombëtar të Cumen, ku mjekët konfirmuan vdekjen e ti. Avioni, një Boeing 787, u ngrit të hënën në mbrëmje nga Miami me 271 pasagjer në bord. Kapiteni u sëmur rreth një orë pas nisjes së fluturimit LA 505. Kolegu deklaroi se gjatë fluturimit u miratuan të gjitha protokollet e sigurisë për t'i shpëtuar jetën dhe tha se ishte shumë I prekur nga vdekja e pilotit, I cili gjithmonë ka spikatur për cilësitë e tij, shkruajnë mediat e huaja.